Sigurisht se ekipi i Skopjes në këtë stinor pranveror po luan shumë mirë, domethënë ka arritur një fitore dhe edhe 4 barazime. Kjo gjë na flet për seriozitetin e Skopjes, pa marrë parasysh pse është në vendin e fundit. Ne si Shkupi domethënë mendoj se jemi në tabelë në vendin e 4, vend që shpresojmë që Shkëndija ta merë kupën dhe vendi i 4 automatikisht që në Evropë, do më thonë jemi në Europë dhe duhet që në ndeshën kundër Skopjes të arrim fitore, për neve çdo rezultat tjetër do të ishte dështim përveç fitores.